Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance, sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro, une dernière danse pour oublier ma peine immense. We are sip the Henny for the day, baby. Bad man, we no stray, baby. Oops, I done fell for your way, baby. I know, girl, but në voqe, falenderit shumë që e gjithë të kohën të bëhe një pjesë e formatit Adam. Kënaqësi për mua, pranova pjesën si momentin e parë. Falenderit, sepse në fakt... E kisha parë formatin e vetëm të qenë e kërë. Një format për burrat, për meshkujt. Po, e mërtimi e misoni. E mërtimi është Adam, mire, thash për parentez. Unë duaj që të nisim bisedën bashkë me angazhimin tuaj në politikë. Ka shumë vite në fakt, po si u gjenët ju në politikë? Në fakt, ka shumë vite duke u nisë në mënyrë specifike nga 2007, pasi ka qenë viti kur unë kandidova për kryetar bashkije të Elbasanit. Ka qenë një garë që e kam përjetuar emocionalisht në mënyrë pozitive, si kurse dhe për faktin që humbja ishte me diferencë të vogël. Por, vërtet, angazhimi politik i mi është më i hershëm se 2007, dhe unë i referohem viteve të para demokracisë, vitet 90-91 kanë gjetur pedagog sa po kisha filluar rishtas në Universitetin e Elbasanit dhe angazhimi konkret politik i përket pikërisht vitit 92. Këtu duat përmend një emër që është disi publik, pasi ka qenë ai që më ka shtyrë që të merre me politikë, është ish kolegu im, sepse tani është në Tiranë, dhe ish profesori im, Barzyl Matraxhiu, ishte ai që... Ah, po, që qenë edhe profesori im! Profesori, po, e bia të... Da përshëndesi profesor Bardhin, po, se na doli spontanisht në bisedë, është dhe një nga nga më të mirë dhe nga më të mirë. Po, dhe ka qenë ai që më ka shtyrë që të merresha dhe madje të merrja iniciativën për themelimin e forumit rinor të Partisë Demokratike për Degën Elbasan dhe mbaj mend me studentët e mi që i kisha dhe shok njëkohësisht Altin Meta, Blendi Gremi, Tanka Zazi, Cen Peza, ka qenë një nukël shumë i mirë, kemi themeluar forumin rinor në drejtimin e ish deputetit nderuar Agim Hoxha, atëherë kryetari i Partisë Demokratike të Elbasanit, dhe më pas këtij iniciimi, angazhimi ka qenë, jo të themi, kaq permanent, ka qenë disi sporadik, por ka filluar në një angazhim shumë konkret. Atëherë u zgjodha dhe nën kryetari i forumit rinor, meqense kryetar duhet të ishin patjetër edhe djemë që kishin lidhje më të ngushta me studentët edhe me rinin. Dhe më pas kam vijuar si antari rregullt i seksioneve të Partisë Demokratike, si antari i komisioneve edhe në vitet vështira, 97, pjesë e stafeve, stafit të profesorit nderuar tjetër Omer Stringa që ka kandiduar 2 herë në Elbasan. Dhe angazhimi më kulmori ishte 2007, ku e thash, kandidovam pas 2007-s me kërkesë, propozime të ardhura nga antarësia e Partisë Demokratike, u zgjodha kryetari i Partisë Demokratike në 2009-ën për të kaluar deputet i kësaj force politike. Në 2009-ën Elbasani arriti një rezultat shumë pëlqyeshëm, u ndan deputetët 7-7 dhe ndikoi në fitoren e përgjithshme të Partisë Demokratike për të zgjedhur përsëri deputet në këtë legjislaturë.
dhe kjo ka qenë paka shumë ajo karriera. Dhe që si itinerari juaj deri më tani. Pak sa e gjatë, në fakt, po edhe pak sa e shkurtër nëse i referohem 2007-s. 10 vjeçare. Ju vazhdoni akoma të jeni edhe pedagog? Sigurisht vazhdoj edhe. Pedagog nuk i kam humbur lidhjet me studentët, madje unë do thoja që nëse kam pasur një pikë e cila më ka dhënë forcë ose më ka dhënë edhe reputacion publik dhe mbështetje për kraj, ka qenë pikërisht marrëdhënia me universitetin, marrëdhënia me studentët. Sa ju ka dhënë shumë ai statusi pedagogu? Shumë ka dhënë. Por ju përmendën një pak tjetër. Ka një ndryshim shumë të madh, më përmend s'ka vënë. Ka një ndryshim shumë të madh kur kalon nga auditori, domethënë që kalon në atë pjesën e studentëve ku të gjithë tavurojnë dhe të kalosh në pjesën e publikut ku të gjithë të gjykojnë. Shumë i vështirë, i impostimi, madje mbaj mend një kolegja ime në Partinë Demokratike, Mimoza Asekiu, më thot me shumë dashamirësi, Luciano, ti tha të folurin publik e ke shumë gletë, sepse të ke fundit je pedagoge dhe jemësuar të klasësh para njerëzve. Dhe i thash, jo, Moza, nuk është shumë me letë, sepse në fakt, kur fletë, mundohesh të kryosh atë kontaktin vizual me pjesën e dëgjuesve. Dhe thash në rastin e studentët thash të dëgjojnë me shumë ëndje dhe nuk përpiqen të korrigjojnë ose të gjykojnë fare. E marrin informacionin tillë dhe ndërtojnë një perceptim më shumë pozitiv për informacionin që jep, sepse tillë është marrëdhënia, ndërsa në marrëdhënien me publikun politik je në vazhdimin e tyre të vazhdueshëm, në paragjykimin e tyre të vazhdueshëm dhe duhet përmbysësh një situatë paragjykuese në çdo rast që ti del para publikut. Shumë interesante kjo dhe është tjetër gjë impostimi në publik politik, tjetër gjë impostimi në auditor student. Po sepse ata që do të dëgjojnë janë dy kategori të ndryshme dhe gjuhash e ndryshme dhe ligjërimisht. Po mirë, më shumë një kuriozitet, fjalimet në parlament, shkruan vet? Të gjitha vetë, gjithçka vetë dhe çdo gjë që bëj e bëj vetë dhe nuk kam lejuar kënd, më thënë që të futet në atë pjesën e quaj shumë personale dhe në fakt nuk e kam gjykuar ndonjëherë që dikush tjetër do të më shkruante pasi duke qenë dhe pak i fushës, çdo individ ka atë sintaksën individuale dhe zgjedhjen e fjalëve shumë individuale dhe është paksa e vështirë që të thithësh një informacion ose një shkrim që ta bën dikush tjetër. Është ai vetë, ke shkrimi jam unë dhe duke qenë se jam unë e kam shumë më të lehtë që ta artikuloj, shumë më të lehtë ta interpretoj shkrimin tim ose ta paraqes para publikut. Dhe në fakt konsulta nuk mungon me pjesën e familjes, me bashkëshorten. Konsultat janë tilla sepse është një lidhje e cila të ndihmon në këtë pjesë, është kritizerja ime e parë dhe e fundit, një përsisht. Mirë, shika. Po studentët të ngelët, ke ngelur në një student apo je pedagog i mirë? Në fakt, ky perceptimi i pedagogut mirë në raport me ngeljen nuk është shumë i saktë. Sepse ti je pedagog i mirë, për shembull nuk ka bilanc të tillë matematikor që sa kalon dhe sa ngel. Pasi përmendëm një pedagog të nderuar që sa më shumë mirë, bardhi ngelte, për shembull shumë studentë. Ngelte shumë, po. Po ngelte, është pedagog shumë i mirë dhe në marrëdhënie edhe në komunikim e tjerë e tjerë. Unë në fakt këtë pjesën nuk e kam pas shumë temi të përqendruar ngeljen, e kam quajtur një element dytësor në vlerësimin e studentit. Më shumë kam dashur ta motivoj që ai të marrë informacionin e kërkuar. Dhe një nga këto mënyrat është krijimi klimës pozitive në raport me aspektin fundor të përfundimit lëndës. Dhe madje edhe sot bëjmë debate edhe me kolegët pedagog dhe unë pretendoj që vlerësimi një studenti nuk është momenti i provimit, është, do të thënë, e gjithë ecuria e tij është shumë plan, është vlerësimi, është pjesëmarrja në seminare, leksione, artikulimi i saktë, jo i saktë, intuita, inteligjenca, marrja e informacionit dhe në fund fare, pothuajse një pedagog i vëmendshëm e di mirë se ku vërtitet studenti i tij. Dhe në fakt unë vetë gjithmonë kam orientuar që mos jam vetëm leksion dhënës, por edhe seminar bërës. Edhe e kam tentuar këtë sepse këtu arrit dhe ajo njoja në seminare studentit. Pasi shoh që akademizmi kene ka evoluar në ndërtimin e një hierarkie të lektorëve,
dhe të asistentëve ku lektorët bëjnë leksione nuk kanë njohje me auditorin fare dhe janë asistentët ata që kanë njohjen konkrete sepse janë ata që I marrin themi në pyetje përgjigje dhe në fund fare për absurditet nuk vendos asistenti por vendos lektori lektorin në fund studentin. Prandaj dhe unë kam qenë I prirur shumë konsiderohem I mirë në tërsinë asaj duket si vetë lavdërim por është një opinion që kam të marrë nga studentët e mi edhe kam të si procedurë. Të të bëjmë një pyetje në fundit për pjesën e studentëve, nga smuse. Kur kontrollon, kur korrigjon provimet, të ndos? Do të korrigjosh provimet? Apo... Korrigjim, unë preferoj provim e gojë gjithmonë, edhe vetë lënda po. Se do të pyetë jam të durimin të kontrollosh fletën nga fillimi deri në fund, apo e shikon? Ja, një diagonale. Në fakt, ka disa specifika provimesh që nuk mund të egalohen me shkrim. Të pak në pretendimin tim, letërsia duhet jetë gjithmonë. Provim e gojë, sepse ka kreativitet brënda dhe studenti mund të krijoj gjëra që si ka menduar më përpara ose që nuk I ka të lexuara në mënyrë konkrete, por I ka deduksione si rezultati leximeve. Prandaj dhënia e një mundësie që ai të shprehet në formë tillë është shumë e mirë. Këtu pedagogët nuk kanë durim, sose durimi, në fakt provimi me shkrim duket sikur është më I lehtë, por është më I vështirë pikërisht në atë leximin diagonal, edhe rresht për rresht. Pastaj këtu edhe vlerësimi mungon objektiv. Nuk është studenti vetvetja ke ajo që shkruan, është në provim hyn në funksion ajo teoria gjua pengon mendimin. Edhe ka shumë, edhe shkrimi e pengon mendimin, sidomos atje ku mendimi duhet të shpërhapet, domethënë se nuk është të shkencë eksakte matematike, e cila me shkrim mund shpreh shumë mirë se sa me gojë, sepse është më konkrete apo shkenca tjera, në shkencat filologjike, sociologjike, psikologjike, e rëndësishme është shpreha, mënyra e shprehurit dhe këto janë diploma që e formsojnë studentin jo thjesht nga marrja një njohurie e caktuar për një autor, për letërsinë tërësi, por edhe mënyrën e artikulimit të asaj njohurie, nesër pas nesër drejtimi më I mundshëm është bërja mësues edhe mësuesi elementin kryesor ka komunikimin. Komunikimin dhe është ai që impresionon studentin. Dhe këto elementë janë elementë që një pedagog duhet I marrë në konsideratë, nuk është thjesht e the si pas leksionit, apo e the si pas kritikut letrar, e the si pas literaturës, apo e the si pas tekstit. Ka shumë diferencë madhe këtu dhe duhet lejuar. Këthejmë edhe njërë dhe politika. Në këndështimin tuaj, ose në një analizë tuaj, cila është pjesa që, ose pjesa më bezdisës e politikës shqiptare? Pjesa duke më pasur po, parasysh gjithmonë masën e popullit. Po, të vendosë vetë pas, të çfarë mendojnë ata që ju shohin nga jashtë. Në raport me impostimin me publikun, jo në raport me njëri tjetrin, në fakt është paragjykimi I madh që ekziston për politikën. E kam përjetoj këtë lloj bezdisje sepse qenia në politikë të ngarkon me një kompleks faj që në momentin që fut këmbën, je I anatemuar, je I keq gjykuar, jo nga e gjithë pjesa e publikut, por nga pjesa në radhë parë kundërshtare, pasi impostimi këtu kene është me negacion, çdo prurje politike një krau tjetër, tentohet shihet me syrin e themi e kritikës banale ose themi e pjesës së sharjeve të përbaltjes tjerë dhe ajo pjesa e vendosjes parimeve të luftës politike ende është largë etika politike këtu që ne nuk ekziston vetë brenda politikës dhe jo më ta kërkosh mtej dhe në fakt ky lloj kompleksi I faj është një kompleks I ardhur në tërsi nga një lloj keshkuptim, do thoja unë në thonjza se nuk është vetëm keshkuptim që publiku ka për politikën. Politika shihet si nëna gjithë qijave në Shqipëri dhe asnjëherë si nëna gjithat mirave. Tjera, sepse prirja politika është balancë, politika është përpjekje për të nxjerrë më të mirën dhe gjetja rrugëve pastaj jep rezultatin në qoftë se aty çalon e rrugëve dhe individëve sigurisht ka dhe subjektivitet brenda. Çështja është që në qoftë se politikën ja nështron në subjektivitetit, atëherë rezultati është me gjithmonë jo I mirë, do thoja unë tërsinë e tij, dhe në qoftë se ja nështron objektivitetit, do të thonë parimeve, normave, qëllimësive të përcaktuara, vizioneve
të qartësuar atëherë dhe politika ka është një vektor më pozitiv se ajo çka ne kërkojmë. Dhe në tërsinë e saj, domethënë, pra ky keq kuptim thonë sa sepse është perceptim në fakt që publiku e ka për arsye objektive, të krijon një lloj shtangje në raportin kur del në politikë. Pra, thëndryshe nëse e lidh me pjesën e parë të shuhet adhurimi i auditorit të, që të dëgjon dhe të shtohen pikërisht ata që të shohin vëngër dhe në thonjza të urrejnë sepse i përket një krau tjetër. Pra, kjo kulturë politike tek ne është impostuar nga vetë politika. Dhe në qose ka një të keqet madhe, politika në rrafparja bën vetës dhe kjo pastaj hidhet në publik dhe publiku normal në përmjet kanaleve të komunikimit merë më shumë dhe është i prirur të marri pjesën keqet politikës se sa pjesën e mirë. E mirë, po. Pasi brenda politikës tonë gjithmonë vazhdon pjesa e, themi, e bërjes akuzave treme, të pavërteta, do të thënë të akuzave që prekin edhe atë pjesë që njeriu e ka të paprekshme të shenjtë, të familjes, të fëmijëve, të prindërve, gjëra që për mendimin tim nuk mund të jenë pjesë e politikëbërjes dhe e komunikimit politik ndër partijak, themi, ndër parlamentar, por dhe komunikimit me publikun. Por si që është ky keq kuptim i publikut, ekziston dhe ai mirë kuptimi i publikut. Mm-hmm. Është po ai publiku që të kep adrenalinën e domosdoshme, është ai që të mirëpret, ai që të mbrohet, ai që të entuziazmon dhe ai që të motivon. Në fakt, në gjitha ato përballjet politike, dhe në qoftë se ti e ndërton këtë marrëdhënie drejt dhe mjafton një buzëqeshje e një publiku ose një mënyrë pritje dhe motivacioni shumë i madh, ndodh çdo politikani, madje çdo politikan e kërkon këtë dhe nuk mundohet të struket para kësaj gjë. Është ajo që ai kërkon. Ndoshta kjo krijon edhe diferencën e madhe të kompleksit fajn pas, sepse ajo që kërkon në politikani është adhurimi i publikut, është pikërisht dëshira që publiku ta mirëpres dhe pastaj thyhet më një herë sapo dallon që një pjesë e publikut nuk ka këtë pjesë adhurimi. Por ajo është pjesë edhe ajo motivuese për të perfeksionuar sepse çdo njeri ka shumë gjëra për të vetë korrigjuar, jo çdo gjë një politikan e bën perfekte, kushdo që është ai bën gabime dhe duhet të perfeksionojë. Në ç'niveli ke premtimet që ke bërë në fushatën elektorale për zonën tënde? Duhet marrim dy realitete, të të qenurit, jo, të të qenurit, po, jo, të të qenurit në pozitë dhe të qenurit në pozitë. Tani, në qo se flasim kur je deputet i qenurit në pozitë, këtu është defekti madh i politikës. Deputet në opozitë nuk të hapen portat e qeverisjes. Këtu kene ka një partitizëm absolut në mënyrën se si realizon interesat e publikut në përmjet përfajsimit politik, pasi aksesin në zyra, aksesin në projekte, aksesin në investime, nuk e ka asnjë deputet i opozitës, madje po të shkoj një deputet i opozitës, i kyçen gjitha portat, një në kuptimin fizik, në kuptimin figurativ, nuk i jepet përgjigja e saktë, i manovrohen shumë gjëra, dhe pothuaj se ndikimi ynë në realizimin atyre premtimeve është afër zeros për shkak të intensifikimit kësaj lufte politike, madje pala kundështare e quan sukses vetë, dhe meritat i merë vetë, e bëra sepse isha unë ai që ndikova, unë mora këte, madje kalojnë ndo një herë dhe ka përsejnë shumë gjëra sa dalin dhe bloft në ato premtimit e tyre. E bëra këtë sqarim për të thënë që premtimet para 2009-ës që kishin bëshin me shumë aspekte investuese në tërsinë e komunave të qargut të Elbasanit janë realizuar pothuajse në gjitha ato themi komuna që sot janë njësi administrative, sikurse ne kemi qenë pjesë aty grupi në drejtimin e Bashës që loboi rrugën Tiranë-Elbasan. Dhe ishte dashamirësia e kryeministrit në atë kohë edhe zgjodhi projektin që i shkonte më shumë për favor pikërisht qytetit të Elbasanit. Nuk është vetëm kjo, ka shumë investime, ka shumë gjëra në Elbasan. Në sajt të këtij lobimi është bërë dhe spitali kirurgjik i Elbasanit, janë rikonstruktuar shumë shkolla, Universiteti i Elbasanit ka njohur një bum investimesh përgjatë qeverisjes dhe këto janë ajo pjesa e premtimeve globale. Pjesa tjetër e realizimit të interesave, se publiku dhe elektorati ka interesa dhe praktike individuale,
këtu nuk mund themi që shkëlqen çdo deputet, ca interesa reale, kur them interes jo favor, interesi që shkon tek ai që ka nevojë dhe ka merit. Këtu jo të gjithë performojnë, pasi ndërhyrje ka, subjektivizëm ka, dhe në qofë se ka një mea culpa për ta bërë, është pikërisht në këtë raport individual që duhet ta bëjë çdo politikan si kurse duhet ta bëjë edhe unë. Zoti Boçi, duke qenë se jeni lidhur shumë me vendimdhënien dhe shumë lidhur me arsimin, e shikon veten si ministri i arsimit dhe arsimit? Në fakt, nuk kam projektuar dhe nuk I përkas atyre njerëzve që krijojnë ëndra dhe ndjekin ëndrat, unë ndjek realitetin dhe kjo jo se nuk kam vizion, vizionin e kam për politikën. Jo, pyetja nuk më pëlqeu, them drejtën, pasi këto paracaktimet të tilla ose pyetje që kanë opsione të tilla nuk përputhen me mënyrën se si unë e ndërtoj karrierën politike, them drejtën, më thënë personale, dhe nuk është se qëllimi I një politikani është arritja e një pike të ktill, siç ju e thatë në pyetje. Po që kanë qëllime sigurisht? Sigurisht, në qoftë se lidhet me një detyrë, me një mision që të ngarkohet, atëherë do angazhohesh që ta përballosh dhe performosh në mënyrën më të mirë. Dhe nuk besoj që marrit përsipër të një detyre qeverisëse duhet të jetë pjesë e ëndrrës një politikani. Është pjesë e detyrës që të ngarkohet dhe kur ngarkohet atëherë angazhimi duhet të jetë total që ta menaxhosh me sukses plot. Po. Mirë, unë them që të bëjmë gëzuar një herë të shijojmë hotelin që ne ka bërë më shumë dashuri Manjola. Ta falenderojmë. Ta falenderojmë Manjolën. Edhe ta shijojmë. Mirë, ta shijojmë, gëzuar. Gëzuar. Po marrë këtë blu në mirë se. Dhe aty e zjo dhe blu. Qëlloj se ka sjell Manjola, ka stile. Shumë që nuk është... Pushimet e ke menduar? Në fakt, kanë qenë këto ditët që edhe kemi biseduar, në të një projekt për shkuar në Dërmi. Por tani vendimarrja ka ndryshuar. Është vajza? Jo, janë fëmijët. Vajza dhe djali, në të dy janë ata që vendosin. Unë përgjatë këtyre viteve I kam kaluar në jug, në Drimadh. Drimadha ka qenë piga ime e preferuar. Por si duket nga që kemi shkuar disa herë, fëmijët duan një ambient tjetër. Të ndryshojnë pak, duan edhe pak sa jetë më sociale, se Drimadha ne kërkojmë qetësinë, ne kërkojmë qetësinë sepse jemi ngarkuar për gjatë kohës, fëmijët duan pjesën e themin thonjza xhurmës, duan koncerte, duan edhe shoqërinë e tyre, duan arkimet e tyre. Dhe duke biseduar ende nuk ka një vendimarrje konkrete. Të bëjnë ata kritika për le të themi për pjesën e punës tuaj. Ë kanë arritur deri aty për shkak të shikojnë një fjalim në parlament ose në intervista televizive. Ë si të gjykojnë në syrin e tyre? Si jeni ju në syrin e tyre? Në fakt... Në të pysim ata, po nuk e po, kemi? Po, jo, nuk... Unë do thema pjesën e vërtet. Në fakt, ata janë më shumë njerës që kanë emocione për paraqitjen time, se sa jam unë individualisht vetë. Dhe, më thënë, vajza për shembull që është moshë, arrin të gjykoj për performancën time, është vëzhguese shumë e hollë dhe dalë vetmia publike dhe televizive. Ndërsa djali ende nuk ka arritur atë pjesën, ka kënaqësinë që unë mund dalë dhe të artikulohem, por në qoftë se unë pyes ose marr vërejtje për t'u përmirësuar, është vajza bashkëshortja, edhe sigurisht mamaja ime, por mamaja ime nuk më bën asnjë vërejtje dhe ajo vetëm lavdëron edhe atë dëgjoj me shumë kënaqësi, por unë dua një vërejtje për shembull sepse se na ndihmojnë ato më tepër që të perfeksionojnë. Mamaja ngelet mama dhe është shumë vështirë që gjithmonë fëmia I saj është më I miri më shumë. Unë shoqëroj gjithmonë me një buzëqeshje dhe unë e di pak a shumë edhe përgjigjen për çdo dalje time. Pastaj me vajzën bashkëshorten, mundohemi të rregullojmë ato gjëra që rregullohen ose që janë pjesë e menaxhimit të mirë me qëllim që performanca të jetë më e plotë, që unë të heq në një gjë për shembull që në artikulim, rrugja e standardit, elementeve të tjera, edhe është një dinamik, është pjesë edhe bisedave tona familjare dhe mua më jep kënaqësi goxha, do të thënë që ata janë kaq aktiv në mënyrën si impostohen mua në politikë. Zoti Boçi, është e vështirë apo e lehtë politika? Tani
të thuash e ledhe e vështirë do të thotë që ti e keq gjykon politikën në momentin që e futur nuk mund ta gjykosh është e lehtë apo e vështirë politika është një lloj pasioni dhe duhet ta përjetosh mentalisht edhe emocionalisht edhe është një lloj pasioni për të bërë gjëra të mira për të komunikuar për të dhënë atë që është më e vërtet dhe më e sinqert dhe nuk mund ta fusësh tek kjo gjë, por në qoftë se ndërton një raport me një profesion tjetër, sigurisht ka dinamikat e veta, shumë dinamike, domethënë të rrëmben të gjithë kohën që ke në dispozicion dhe kur ke bërë paktin me veten që e futur në politikë, ke vendosur të heqësh privatësinë tënde dhe të varësh në garderobën tënde shumë kënaqësi të vogla që në vërtet bëjnë atë formsojnë atë galaktikën e kënaqësisë jetës. Nuk mund t'i bësh më ata, nuk mund t'i përkushtosh kohën e duhur fëmijëve, vetes tënde do heqësh dorë një pjesë madhe nga leximi, shumë nga shikimi televizionit, nga kompjuteri, nga marrëdhëniet e zgjedhura, je i zgjedhur në marrëdhënie, nuk mund zgjedhësh ti marrëdhënie. Dhe por kjo të krijon edhe të jetë një lloj adrenaline që është e pashqitshme. Madje edhe në momentet kur jemi edhe pushim ne e vetë kërkojmë një angazhim të tillë sepse politika ka efektin e të mësuar, ka efektin e virusit edhe ajo koha të duket si e çuditshme, më thënë dhe bësh tërsisht i varur nga politika, pra të jep shumë adrenalin, politika është shumë e bukur dhe varet si e investon pasionin tënd pastaj. Pjesa e ekranit, po, më pëlqen, më thënë, e kam preferuar që në fillim me dhe e kuptoj që ekrani është një mënyrë të bërit politik, është një mënyrë shumë e mirë e komunikimit me publikun. Tek e fundit politika është shndruar tani në komunikim televiziv, do të thënë ka pasur teorinë e famshme videokracia që elitat politike krijohen nëpërmjet mediave, nëpërmjet televizionit. Por është deri diku për drejtuesit kryesor, ndërsa për ne që jemi në nivellet e tjera, nuk është televizioni ai që na mban politikë. Unë kam pjesë të kënaqësisë edhe individuale ndoshta, por edhe të njohjeve që kam pas për shkak të profesionit, të them drejtën studentët, ish studentët më kanë favorizuar, të pikë më kanë ftuar dhe kam qenë po, jam për gazetar dhe unë kam qenë i pranishëm. Ajo që të mban gjallë në politikë në nivellet tona është kontakti me publikun, është kontakti i përhershëm, përditshëm dhe është një lloj anteizmi kjo, domethënë duhet të jesh si anteu me tokën, duhet të jesh i lidhur patjetër me pjesën e publikut. Nëse ti e shkëput këtë lidhje, politika më shndrohet, domethënë në një lloj elitare, themi, dhe vërtet politikani duhet të jetë një hap para publikut, por nuk duhet të jetë 10 hapa para publikut, jo, duhet të jetë i ngjizur me publikun. Ai është një hap përpara sepse është orientuesi i publikut që bën politikat e tjera etj, por që merr problematikën. Pas nëse krijon distancën prej 10 hapash, je shkëputur nga realiteti edhe nuk e ke idenë pasaj ç'është politika, vetëm jeton brenda me veten tënde ose me një elitë caktuar. Mirë, unë dua që ta përfundoj këtu të pjesë të parë, vetëm dhemi është kuptet vogël publicitare, të të rikjetë pasaj në pjesën e dytë të andam, të folur të detaje të tjera personale këtë herë. Mirë? Dakor. Ok, të rikjetë pasaj. Që dua të të bëj një pyetje në fakt, sepse kur je në politikë ke një karrierë në ndërtim, në ngritje sipër, të gjithë kanë edhe mbështetjet e tyre, edhe ata që japin suport shumë të madh. Në vite, cilat kanë qenë mbështetjet tuaj më të mëdhenj? Në fakt ne nisëm në fillim fare ku përcaktova shtysën që ishte pedagogu im, pas në vitin themi më kryesor 2007, që ishte edhe angazhimi më konkret kam pasur shokun tim që ka qenë zëdhënës i kryeministrisë Dritan Mishto që dua ta përmend, shok fëmirie. Sigurisht kjo është pjesa e nisjes, pjesa e politikës, mbështetje më të madhe, sidomos edhe në 2007 dhe pas kam pas nga doktor Berisha dhe lidhjet ishin të tilla që mbështetjen ma ka ofruar dhe kam pasur të fortë edhe nga kryetari aktuali i Partisë Demokratike Zoti Basha,
pasi ka qenë në grupin drejtues të fushatës elektorale 2007-s dhe 2009-s. Nuk ka munguar ajo pjesa mbështetjes politike të përfaqësuesve më të lartë të politikës Partisë Demokratike në Elbasan, duke nisur nga ish kryetarët e partive e Partisë Demokratike, duke vazhduar me zotin Jorgaqi, ka pas mbështetjen, ka dhënë zoti Balliu, zonja Asekiu, gjithashtu, dhe në fakt ishte kjo atmosferë që më bëri që edhe unë të merja një angazhim kaq të lartë në Partinë Demokratike dhe këto marrëdhënie vazhdojnë t'i kemi tilla edhe sot. Çfarë do të keni ju me zotin Basha dhe me zotin Berisha? Keni marrëdhënie midis kolegësh apo anojnë më tepër marrëdhënie që lidhen me miqësinë? Janë marrëdhënie tërësisht kolegësh dhe sigurisht brenda një komunikimi politik, brenda një familje politike nuk mundon as miqësia, është pjesë e rëndësishme e komunikimit ton, e motivacionit për të bërë ato betejë politike dhe për të performuar më mirë dhe për të arritur ato qëllime politike që ne si grup politik ja kemi vënë vetes. Mirë. Tani unë do kaloj në pjesën time të preferuar, aty ku më qenë më tepër të ngacmoj personazhet, tek pjesa personale. Unë ti do më korrigjosh nëse nuk jam saktë. Ju jeni dashuruar me studentën tuaj. Po. Po. E më kanë thënë saktë. Po. Shumë e saktë. Më tregon pak historinë të lutem? Historia është e vërteta dhe ka qenë, më thënë... Pra ndaj u thashë pak më parë që ju ka dhënë shumë statusit pedagogur. Po, më ka dhënë i përket vitit 96 dhe në fakt unë kam qenë pedagog që ndaja lëndën time me dy degë dhe me gjuhë letërsinë, por edhe me degën e fakultetit të edukimit dhe mbuloja pjesën e teorisë letërsisë dhe sigurisht në auditore me gjithse një munduar që truajmë atë pjesën a estetike, do më thëmë të mos qikimit, mos, jo, mos shohësh të tjerët me sy estetikë, përtej orës mësimit sigurisht ishte dikush që tërhiqte vëmendjen edhe në këtë rast ishte një vajzë me flokë shumë zeza edhe me një domethënë staturë e cila reflektonte shumë mirësinë në radhë parë edhe tek ajo pjesa e qenurisë një njëri që shprehte një lloj gëzimi të brendshëm që dashje pa dashje ta transmetonte edhe ty vetë për cilat njeriu ndoshta ka shumë nevoj dhe sigurisht edhe pamja e jashme formale, elementet e bukurisi pas konceptit personal, sepse bukuria është një temi perceptim shumë personal, një individ i faktën. Është zgjedhja jo, nuk mund të thuash, nuk ka, unë shoh shumë që luhet me bukurinë ideale, nuk mund të ketë bukurinë ideale. Dhe Zoti ka një ka bërë diçka siç i bën individët krejtësisht të ndryshëm nga njëri tjetri, ka bërë dhe ndryshëm në mënyrën se si e perceptojnë bukurinë edhe si e gjen atë pjesën e kombinimit të joneve të shpirtit binjak, domethënë dhe sigurisht ajo alkimia e shikimeve e gjërave tjera që janë elementë që i ndodh janë elemente që i ndodhin çdo triu bën që unë të gjeja momentin e parafrimit të mënyrës shprehjes ngacmimit gjithmonë larg qenurit pedagog, por në pjesën për të qenurit pedagog dhe ishte një lidhje që u konsolidua dhe që sa bukur suksesin e saj. Në fakt më fasove nuk shkoi në shumë të shkina auditorë të. Auditori të fal një lloj magjie nga e cila unë nuk dua të shiten dhe dua që gjithmonë të ma rifreskoj pasi unë e konsideroj marrjen me politikë një periudhë tranzitore dhe kështu duhet ta konsideroj çdo individ dhe i bashkangjitet një profesioni tjetër për të bërë më të mirën atë profesioni, por tek e fundit baza është rikthimi i lëndecës 105 në bazën e saj. Dhe në qoftë se drejtohem tek ajo pjesa e një pedagogu që u thënë krijon lidhjen dhe marrëdhënien dhe
vendosë martesën, kurorën martesës me një studente, nuk jam as i pari, as i fundit, shumë raste tila e ka ndodhur, dhe janë raste shumë të bukura, por ajo gjëja që... Fund fundit martën i dashuri është një nga gjërat më të bukura në botë. Një nga gjërat më të bukura, dhe unë e kam përjetuar si til, pavarësisht kufizimeve, kam qenë pak sa në këtë pikë kryeneshë dhe kundërshtus i temi kufive dhe i tabuve tila, në të në kam përjetuar si i ria dhe atë pjesë dhe për të jam i knaqur. Dhe ai që më ngacmon shpesh është djali im i vogël, është 10 vjeç tani dhe... Si quhet djali? Parit. Parit. Dhe... Falemi në shqiptarët. Faleminderit. Dhe ai her pas here duket ka fillu të bëje ato përqasjet e veta, është mosha kur njeriu është në një si tjetër botën, marrëdhënien edhe her pas here si duket i ndikuar dhe nga televizion, nga filmat, nga leximet, nga shkolla dhe mpyt obati mamin e ke pas studente. Po i thamë, po pse qesh? Po mirë, si u lidhët ju me njëri tjetrin? Po ja thash unë pash mam, ishte shumë e mirë, thash ishte studente shumë e mirë. Edhe duke qenë se normal dua ta motivoj, duke qenë e tillë thash i ofrova një takim, thash për te, thash orës mësimit, ma pranoj me kënaqësim pas pam që kishim gjërat për bashkëta. Edhe vazhduam thash edhe si rezultati kësaj lidhje thash të bukur të kemi edhe ty, kemi dhe Engji. Po që nëse dolem ke Engji? Po. Është pika juaj e dobët. Unë ne kam kuptuar këtë as më pak as më shumë deri në kohën kur isha duke përgatitur profilin tuaj dhe në faqen tuaj në Facebook është një dedikim teje të veçantë dhe shumë emocionues për ditëlindjen e vajzës tuaj. Sot ajo është po shkon 15 vjeç. Ka mbushur 15. Ka i ka mbushur 15 vjeç. Është një lidhje shumë e veçantë. Në fakt baballarët janë lidhur me vajzat dhe vajzat me baballarët e tyre është një lidhje e kjo sa e vjetër sa vet bota. Kjo është vërtet dhe nga kjo rregull normal edhe unë nuk bëj përjashtim, nuk shpëtoj dot. Ka qenë shoqërusja dama ime në shumë evente dhe krahas bashkëshortes normal dhe ka qenë ajo mjalti edhe i tavolinave tona për një kohë gjatë, duke qenë se ishte edhe fëmia i parë dhe është ajo marrëdhënia specifike kur njeriu ose çifti zbulon një dashuri për te dashurisë që kanë me njëri tjetrin, një dashuri shumë specifike, shumë e madhe, që thuash është e gjithë bota inkluduar brenda asaj dashurie. Dhe në fakt, lidhja ime është edhe e fortë edhe për një rrethant tjetër, pasi ka qenë personi që ka përjetuar atë pjesën e vështirë të themi të ngritjes karrierës time, pasaj pjesë që jeta ta falë edhe të bukur, por dhe të vështirë dhe kjo ka ndikuar që lidhja të jetë më e fortë dhe e shoh që ka një sens gjykimi shumë theksuar dhe në fakt njeriu bën edhe atë raportin e ngjashmërisë, shoh shumë gjëra të mira tek personaliteti dhe tek karakteri i saj, se në fakt vajzat i ngjajnë më shumë baballarëve dhe duke ditur këtë gjë e di dhe veprimin suksesiv të saj, ndonjëherë mundohem ta fsheh këtë, pasi e di se çfarë do bëja unë dhe pretendoj se mund ta di se çfarë do bëj dhe vajza. Do të thënë kjo është probabilitet sepse nuk është shumë e saktë, por kjo ngjitha edhe atë marrëdhënien ton. Dhe në fakt pjesa e djalit normal është pjesë shumë egzueshme e shtëpisë sine, normal në tradicionin shqiptar ardha një djali është festë më e madhe se ardha një vajzë shumë e madhe. E ka ndryshuar korat, ka ndryshuar. Ka ndryshuar, e tim ka qenë edhe momenti ardhjes djalit, por ka pas një rrethan disi disfavorizuese që unë e kam kompensuar ose mundohem ta kompensoj. Djali ka qenë disa muaj kur unë hyra në politikë. Në 2007 dhe ngarkesa e kohës i qenurit i angazhuar për te kufive normal kohor bëri që lidhja e ti tjetë më e fort me tëmën se sa me mua në kam pas ditë tëra ose jaftë tëra që fëmijët nuk i shija, unë vija vetëm në darkë, i gem në gjesherët edhe kjo ndoshta në periudën e parë të rritjes ndikoi që lidhja me vajzën tjetë e tillë pasi ajo merte më shumë, ishte më madhe dhe merte pjesë në shqetësimet, pagjumësinë time, në debatet e mia, në konsultimet e mia për gjërat e politikës.
se politika ka ato pengesat e veta, ka atë pjesën që thash ta falë adrenalinën, bukurinë, por të krijon edhe atë problematikën që ti mund ta kapërcesh, por asnjëherë vetëm të duhet një mbështetje. Një pikë që mund të duket në fakt shumë e vogël, si pikë siç është vajza dhe bashortja dhe nëna dhe familjarët, por që janë pikat më solide dhe më të forta, sepse janë pikat që nuk lëvizin asnjëherë nga mbështetja jote. Mm-hmm. Është mbështetja më e madhe në të gjitha momentet, pa përjashtuar mbështetjen në publik, që është publik, pasi publiku pastaj ka lëvizjet e veta. Politika është e tillë që i ngjan një mali të lartë, sa më lart ngjitesh, paksohet oksigjeni, miqtë paksohen dhe shtohet ajo vështirësia, por publiku ma ka falë mbështetjen, përse jam shumë mirënjohës. Sigurisht kam fituar miq, kam humbur dhe miq, këtu jam i keq ardhur dhe nuk e di, do doja që gjithve, domethënë, t'ia riktheja dhe ja kam mbajtur gjithmonë të rikthyer miqsinë, sikurse do doja që në një moment dhe ata të ma rikthenin miqsinë, domethënë, për shkak diferencave politike, bindjeve politike, për shkak të ecurisë politike, gjërave, debateve që mund krijojnë në një ambient politik. Por tek e fundit kjo është bukuria e politikës, në këtë dinamikë ajo. Fakt to kanë. Vetëm për dinamikën që ka, do mban të karikuar që gjithë kohën. Në tonus, je. Po, kështu që edhe kjo. Ne vëmendëm shumë jemi me shqisa të aktivizuara, je me mendje gjithmonë të aktivizuar dhe vërtet të jep të je shumë aktiv në politikë. Politika mbajtja në politikë dhe ka një postulat, politika të mban gjithmonë freskë. Politika është nuk të flak politika, ka lodhje, por nuk flak politika. Prandaj që qëndrojnë ka gjatë politikanët aty në vitë e vitë. Po, provonë energjinë, do të thotë. Nuk fashitet njeriu asnjëherë. Ishte shumë e këndshme. Shkon, flasim pak për pjesën e garderobës tuaj, sepse unë shikoj gjithmonë shumë elegant. Me këto kostume, të kujdesura deri në detaje, por shikoj sot për shembull edhe me stilën që keni vendosur aty. Kujdesesh shumë vetë. Sigurisht sportiv, apo që është ndonjëherë jam kurioz. Jo, vishem edhe sportiv. Në fakt më ka pëlqyer veshja klasike gjithmonë, vetë pozicioni im i profesionit e ka stimuluar një gjë të tillë dhe e kam pasur si parim që në auditor unë duhet isha më i rregullt në tërsinë e pjesës auditorit, pasi edhe prezantimi i parë dhe prezenca ndikon shumë komunikimin me auditorin, pas edhe në komunikimin me publikun, gjithmonë duke ruajtur normalitetin edhe veshjes me gjëra jo të egzageruara, gjëra që janë komune, por që mund të bëjnë pak diferencë, një spil bën për shumë të rrejtë, e bën diferencë, në gjithë është zakonshme, është detaj, dhe në luajtja me detajnë e kam pasur vetë, më thënë si të orientuar e kam paksa personale, jam kujdesur edhe në vitet vështira, kam një element, ka qenë i me modër në fakt që të dua ta përmend, unë kam dy motra e një vlla, jetoj me prindrit, dhe ime motër shkollën mesme, atëherë ka mbaruar për prova gjepsi, në vitet, para viteve 90, dhe e madhja, nga linda, ka vazhduar në pas fakultetin ekonomik, po ka qenë ajo që më ka shtyrë drejt përzgjedhjeve, sepse dhe në ato vite bënte disa modele këmishash, qepje, do më thënë që ishin kresisht dhe çanta, që mund edhe të rrezikonin, por kanë qenë vitet 88, 87, 86, që rap disi ajo pjesa e luftës kundër shfaqeve tuaja, dhe në fakt depërtuan edhe element tjilë, për shumë vjakat e rumbullakta, ose xhepat, ose këto element, dhe si duket kjo pjesë u përcollë edhe në pjesën ekzistencës time në teshme, me qënë se kjo ishte një nga elementet që shtonte edhe vëmendjen e pjesës publikut ndaj një personi dhe kam kushtuar kujdes, por brenda masës, gjithmonë brenda një mase. Edhe veshja sportive më pëlqen, sigurisht kur dal me familjen, kur jam më i lirshëm për te edhe angazhimit politik, ose kur sportiviteti është pjesë e angazhimive, më thënë, të largëta fushatore, nuk mund shkosh të vishet një mënyrë klasike. Klasike, vetë pare që të shkosh, kjo diferencë shumë bëndër në publiku. Shiko, për një pyetje, pun shpije, bëndë njërë? A, pun shpije? Apo nuk ja thua parë? Ja, them drejtën, jo, ja them, më thënë, them drejtën, jo si përkas asaj, ati mentalitetin tradicional,
edhe doja të bëja, njefet shumë dorës të rrugullojnë gjithka, merë me regullime, qoftë elektronike, qoftë punime zakonshme, qoftë mekanike, qoftë elektrike, në të të gjërat e riparimeve, nuk preferoj të marë usta për gjërat. I bën vetë? I bëjtë gjitha vetë, kurse punë shpije pastaj këtu, stop orkestra, jo. Jo se jam tradicional. jo, se jam tradicional, por, thonë, gjërat janë ndara në mënyrën e organizimit, tila janë edhe s'ka pse kalojmë për tezë vërtetës, kjo është vërteta dhe kjo na jep edhe kënaqësinë e të qenurit në një familje që mundohemi ta harmonizojmë edhe, sepse shumë e rëndësishme është pjesë e harmonisë, kur secili ka detyrat e veta, është pjesë e harmonisë. Mirë, prindrit e tu, çfarë i thon? Në fakt, unë jetoj me prindrit, jetoj në një shtëpi, dhe e thash edhe në fillim bisedës, që mamaja ime është tifozja ime më e madhe, nuk le emision, minutash, jo vetëm kur flas, por edhe kur më kap kamera. Pra, parfonje të mas me djalin. Është e jashtëzakonshme, është vëzhguese e rregullt, por është lavdërusja, themi, më thonë za më e keqe, po është dhe më e mira, sepse në fakt sa mbaroi një emision, telefonata parë vjen prej saj edhe. Ishte shumë bukur, shumë mirë edhe unë e di, po i them unë, ti e kështu e, po, ndërsa babai është më i tërhequr, më i heshtur, dhe në fakt ka imponuar një impostim paksa më serios kuptimin edhe mënyrës impostimit time kam nga ai këtë, por ka pas një gjë që më ka lënë gjithmonë të bëj zgjidhjet e mia, ta marr unë iniciativën, nuk kam ndërhyr asnjëherë në iniciativat e mia jetësore dhe për këtë e falenderoj, e kam falendëruar në heshtje, është hera parë që artikuloj këtë lloj falënderimi, nuk ja kam thënë asnjëherë. Dhe shumë fjalë pak, por ka qenë gjithmonë i prirur që fjala ti dëgohet më shumë si çdo familje tradicionale që i ka këto element dhe kur kritikon pak, por kritikon në bindshëm në vend atje ku duhet edhe me moderacion, por është shumë i saktë në ato përcaktimet e ti. Fakt është një marrëdhënie që është ajo adrenalina që unë e thashe politikës e merë i gjithë familja, marrin dhe prindrit ka një motivacion më shumë, se unë i shoh që është një motivacion më shumë jetë për ta. Edhe kjo më knaqe dhe kjo më shtynë, më thënë që të bëjë gjërat mira, dhe t'jeni angazhuar vazhdimisht, si kurse një familjar përjeton në format e saj. Po ju me kujtë keni ngjarë, në nëstume e babajt? Këtu është një kombinacion, në fakt, si tip, si karakter ngjaj më shumë mamas si me, ndërsa si panje kam më shumë nga babaj. Por ndryshim nga nëna juaj edhe kritikoni në njerë njerëzit, jo vetëm i lavdëroni. Jo, ta që mamaja ime më lavdëron mu. E kuptova, po pardu dhe tash. Që atë bëj me knajsi, edhe lavdërimin e bëj, por edhe kritiken, por jam shumë i prirur pas kritikës. Lavdin duket pak sa në gjuhë populore furqe e tepër, në thënë, gjërat që janë egzistojnë, njeriu i ka dhe nuk më duket shumë etike korekte që t'ja evidentoj unë. Unë mund t'ja pjesën e orientimit, jo kritizer negativist, gjithmonë pozitivist, momentin edhe përcjelljes mënyrës, edhe momentin si tjetër reagon, sepse në qose është reagimi pak sa, më thënë, sfumohet gjithka dhe kuptohet gjende në rrugë tjera pastaj për ta kritikuar. Bësh kritikun është gjë më thjeshtë, më lehtë. Pra ndaj zakonisht duke ne bërja opozit duke sigur është më thjeshtë se ti bën kritikun dhe bësh kritikun është të marrësh flamurin e të qenurit në mënyrë të heshtur më mirë se ai që ti kritikon. Edhe kjo të jep një pozicion komod. Kjo është edhe në raport individual, ti je komod, ti orienton, ti thua, ti mos e bëj këtë. Ndërkohë që është ai parimi, bëj si them unë, mos bëj si bëj unë. Mos bëj si bëj unë. Tjera, prandaj unë mundon kufizon edhe në këtë pjesën kritike. Sigurisht nuk e kursej për fëmijët e mi. Këtu jam shumë i prerë, marrë dhe kritike, a kritika nga bashkëshortja që jo kaq i prerë në thënë të gjërat që duhen bërë apo s'duhen bërë, ndoshta e shkurtoj dhe shumë fjalin në kuptimin asaj që jo se kërkoj të imponohem, kërkoj që fëmijët jenë reaktiv ndaj asaj që unë kërkoj, është dhe kjo pjesë që çdo prindër kërkon, pastaj në qoftë se masa e reflektimit është e vogël, atëherë ndryshoj strategji dhe gjej mënyrën e tërthort, bukur të transmetimit kritikës,
për fëmijët me qëllim që ata mos preken personalitet e ruaj këtë element, do të thonë, është një vije kuqe që duhet ta kalosë, është shumë e rëndësishme në ndërtimin e marrëdhënieve tona dhe është diçka që ndikon edhe në themi ndërtimin e marrëdhënieve të nesërme me fëmijët që rriten dhe janë ca gjëra që lejnë gjurmën e tyre, është një më thënë ka gjurën pashkryshme, dhuna psikologjike dhe verbale gjithmonë në fëmis i le, dhe i rikujtohet dhe i rikthehet dhe krijon edhe reakcion. Zoti Boçi, jemi pothuajse në fund fare të programit, unë dua të falenderoj edhe njerë që u bërë pjesë e formatit tim, që u bërë pjesë Adam, mua më duk një rëpimi sinqertë. Unë nuk paragaboj. Preferoj sinqeritetit dhe vërtetën. Pastaj pjesën e gjykimit të rrëfimit nuk mund ta përcaktoj unë e përcaktoj. Ja lëm të shikuesve, ja lëm atyre që do të dëgjojnë dhe që e kanë dëgjuar. Mirë, faleminderit edhe një herë. Unë dua tashmë të lë të lirë sepse dita e xhirimit na qelloi ditën e njëjtë, është dita e seancës parlamentare, kështu që punë të mbar dhe shpresojmë që të dalë diçka e hajrit nga parlamenti. Po besoj që do ketë gjëra të hajrit. Unë falenderoj për ftesën, ishte kënaqësi dhe jam ndjer mirë për gjatë ftesës. Punë të mbar. Faleminderit. Ky është edhe Adami kësaj fundjave. Bashkë të shikojmë fundjavën tjetër. Mos harroni, është verë, bëni plazh dhe argëtoni sa më shumë. Përpafshim.